Kili është më shumë se një test miqësor për Shqipërinë, pasi është prova e radhës për trajnerin Silvinho për të krijuar disa ide më të qarta mbi lojtarët që do të udhëtojnë drejt Europianit të 2024-s. Çfarë impakti pritet të kenë disa rikthime të rëndësishme, por edhe afrime të reja, për këto do të bisedojmë sot në Sport News me një ish futbollist të famshëm të kombëtares shqiptare, Redi Jupi. Redi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Redi, në konvështrimin tëm, për çfarë na shërbejnë neve këto dy miqësorë? Për të konsoliduar idet, për grupin, apo ndoshta për të provuar dhe diçka në kuadër të Euro 2024? Po, na shërbejnë shumë në çdo aspekt. Këto janë datat lira që neve duhet të shfrytëzoni për të bërë ndeshje. Skuadrat që luajmë janë skuadra solide, janë skuadra të forta, pra janë kundërshtar të cilët janë në nivelin e skuadrave që janë në Europian, pra nuk është se janë sfida, po themi të cilat janë sfida të lehta, me ato që kemi mësuar që të luajmë gjithmonë, sepse fiton dhe status kur shkon në Europian, patjetër që statusi i skuadrës që mund të luash pasaj është më atraktiv. Por na shërben dhe në të gjitha aspektet, pasaj na shërben në aspektin teknik, që skuadra duhet të mbledhet, duhet të ruajë në ritmin, duhet të takohen me njëri tjetrin. Na shërben në aspektin e konsolidimit të grupit, për të parë, për të bërë dhe një, do të thotë, një rezume të asaj se çfarë është bërë, gjendet ku janë lojtarët, çfarë po themi na i pret ata dhe na pret edhe neve deri në Europian, por edhe për të parë dhe këta lojtarët e rinj, të cilët nuk kanë qenë të përfshirë, të rinj. Nuk janë të rinj, lojtarët që janë rikthyer, të cilët nuk kanë qenë të përfshirë në po themi në suksesin e Europianit. Pikërisht këto lojtarë të rinj për trajnerin Silvinho po flasim. A është momenti për të parë në fush futbollist si Manaj apo Broja, pra që nuk ka patur shanse të kishte të pranishëm në grumbullim trajneri Silvinho? Po, patjetër, në këto dy sfida i do shikoj lojtarët. Jo, është një gjë që grupi lojtarëve që ka pasur Silvinho në dispozicion, pra ata 20 e ca lojtarë me të cilët neve u kualifikuam, kanë kredite të forta për të shkuar në Europian, sepse kanë bërë shumë mirë, asnjë nga ata nuk ka zgjënjur, edhe ata lojtarë që nuk janë thirrur, si për shembull Daku që më shkon në mendje i pari, ka qenë gjithmonë prezant, ka qenë një surprizë kur u thirr në fakt, ka qenë habi, madje ka pasur spekulime, po themi, të ndryshme për të. Por pastaj djali është përgjigjur në të gjitha ndeshjet që ka luajtur, ka qenë prezant dhe fitoi statusin me performancën e tij. Në këtë moment tani trajneri ka marrë dy lojtarë të cilët në hierarki kanë qenë më lart, pra sesa Daku, sidomos Broja, që për mendimin tim është i sigurt për Europian, nuk është se ka dyshime për të shkuar apo jo. Por është Manaj i cili do shikohet dhe do vlerësohet. Pra, a është sepse bëhet fjalë për atë rol, pra për rolin e sulmuesit. Të gjithë bashkë luajnë dhe zluajnë me tre sulmues që ndërtojnë, një do luajë nga ata. Dhe do shikohet. Tani performanca e Dakut gjatë gjithë kualifikueseve ishte e mjaftueshme për ta lënë Manën jashtë apo Mana i ka cilësit dhe mundet të parakalojë në kthesën e fundit, si thua. Broja dhe Mana, mendon se mund t'ia trazojnë pak ide trajnerit Silvinho? A mendon se Shqipëria më e fortë me ta në sulm? Nuk mendoj që ne mund të luajmë me të dy. Neve me njërin nga ata do luajmë. Mos harojmë që këtu është Cikalleshi, që është një lojtar që ka bërë shumë mirë, që ka një staturë caktuar, ka dhe një peshë caktuar në ekip kombëtar. Kështu që në mënyrë se si luajmë ne, njëri nga këta mund të luajë. Po thojmë mund të luajë nga fillimi, sa ata pastaj mund të aktivizohen dhe më mbrapa. Broja ka një gjë që Broja aktivizohet dhe në krah. Pra mund të luajnë edhe në krah, por aty nuk bën detyra mbrojtëse dhe për ekipin tonë nuk, ne tani kemi fituar një fizionomi dhe ai nuk mund të spostohet më nga qendra. Unë mendoj që neve na duhen tre sulmues e qendre, tre na duhen. Dhe pasaj do shikojmë nga këta katër që ne kemi kush do ngjerrë jashtë. Po që të luajnë të dy në të njëjtën kohë, mua nëse nuk e keq kuptova pyetjen tuaj, duket pak e vështirë, po mund të luajë njëri mund të si zëvendësues, mund të futet. Pikërisht, kjo është ideja, pra në sulm, në përgjithësi, në sulmin e kontarës shqiptare. Mund të ketë një moment të lojës në cilën neve jemi në dizavantazhe, do duam për shkakun të luajmë me dy sulmues përpara. Pse jo, edhe me tre nga njëra, kupton? Kështu që ka vend për gjithë. Dhe jo, kur ke lojtar të mirë, të cilët janë gjendje të mirë, ajo është një dhimbje koke e ëmbël, është pozitive, është një dhimbje e ëmbël që është sport më njëherë. Kështu që
nuk mendoj se është ajo trazimi që ka Silvinho. Silvinho trazimin do e ketë nëse shikon që nuk ka cilësitë e dhura për të shkuar për të përballur në European. Redi e përmendë pak më përpara lënien jashtë Dakut në këto 2 miqësore, por edhe Muja nuk është këmbulluar nga trajneri Silvinho, a rrezikojnë të mbeten jashtë Europianit? Flasim nga jashtë, pra për këto momente sepse gjërat mund të ndryshojnë deri në maj, pa diskutim. Jo, ka jo janë specifike, do të thonë, ose janë çështje individuale, do gjithë secili është një histori në vetë. Pra Dau ka një histori të vetin, Muja ka një histori të vetin, se ne kemi shumë qejf që ti bëjmë edhe ti grupojmë, ti bashkojmë, të bëjmë to kooperativat e vlerësimit, do të thënë. Unë mendoj që siç e thashë më parë, Daku ishte një surprizë kur u thirr, po pasaj justifikoi dhe e legjitimoi praninë e tij në ekipin kombëtar. Dhe lënia e tij jashtë, ti jeni të sigurt që për lojtarin është lojtari nuk mund ta kuptojë dot se si u la jashtë. Pra ai vet nuk e justifikon dot, edhe pse teknikisht trajneri apo gjithë neve mund ta justifikojmë lënien e tij jashtë. Por mos presim neve tani dhe publiku që ai ta kuptoi tani që u la jashtë dhe të thotë opo mirë në rregull, ky ishte fati im tani se s'ka si ta kuptoi, ai ka bër, ai ka bër punën. Pra është ç'i duhet atij se që nga 26 lojtarë që grumbullohen por nuk që nga 30 apo që unë do luaj me 3 sulmues, që më duhen 3 sulmues dhe nuk më duhen 4, ai çka kishte për të bërë e bëri. Pra ai e bëri performancën e tij, e bëri kontributin e tij, e bëri gjithë ato çfarë duhej bër dhe ai pret që ta marrin. Pra të mos kuptuarit nga Daku të situatës është shumë normale, shumë legjitime. Po pasaj është drejtë që trajneri pasaj duhet të marrë vendimet, por do të thonë unë jam në këtë rast jam në anën e lojtarit, sepse është tjetër gjë kur lojtari nuk e ka bërë detyrat e shtëpisë, kur nuk ka pas performancën e duhur, dhe kur nuk ka qenë, kur është nuk është për të thirrë, po themi, ja. Unë mendoj që të dy këta lojtar kanë kredite dhe kanë shanse, më shumë Daku sa Muja, me thënë drejtën. Muja ka qenë një lojtar zëvendësues në gjithë, siç ka qenë Daku, ka bërë mirë, por nuk është se në hierarkinë e lojtarëve që duhen të shkuar në European, është ata të paprekshmit. Kështu që edhe mund të rrezikoj pak më tepër, dan pa dashur ti të influencoj unë me mendimin tim se s'ka asnjë farë vlere, po them opinionin tim në me ato se çfarë kemi parë dhe me sa i njohim lojtarët. I gjithë diskutimi bëhet për fazën ofensive, por në fakt të mërkurën Tuttosport hapi faqen e parë të gazetës me Mario Mitaj, për të cilin interesohet Juventusi. Në fakt mua është një lojtar, ky është një lojtar që më pëlqen shumë. Mitaj që ndeshën e parë që e kam parë, kam qenë në komenta ndeshje. Pra kur na u duk një surprizë shumë e madhe të gjithëve, pra një 19 vjeçar i cili luan formacion me kombëtarën pa, do të thon, i pa njohur fare nga publiku i gjerë, por që në prekjet e para të topit mua më la një impresion të rrallë, po themi, në për nivelet e futbollit tonë. Ne kemi pasur, duke dhënë mbar mend, kemi pasur Altin Haxhin brez të majt, një lojtar që unë e vlerësoj shumë në atë hierarkinë e futbollistëve të mirë të kombëtarëve shqiptarë, quaj një nga më të mirë që neve kemi pasur. Dhe Mitaj ma kujton pak atë. Pra, në mënyrën se si luan të teknikën e topit, si e mban topit, si e interpreton rolin, si del në sulm, pra sigurinë që ka, për të gjitha këto. Dhe më vjen shumë mirë në që një skuadër e madhe interesohet për këtë lojtar i cili unë nuk mendoj që ka, domethënë, nuk mendoj që ka mangësi ose nuk mendoj që mund mos luajë edhe kjo Juventusi. Pse jo, domethënë? Po ai luan me personalitet dhe me konfidencë në ndeshje shumë të rëndësishme, që edhe për ballë lojtarëve të Juventusit, sepse ka pas lojtarë të Juventusit në atë skuadër që neve i kemi mundur. Kështu që pse jo? Unë shpresoj shumë që të bëhet, sepse është vërtet një lojtar që shikoi gjërat më tepër të. Këtë periudhë kemi fituar lojtarë të rëndësishëm si Manaj apo Aslani, të cilët kanë fituar edhe minuta me skuadrat e tyre, por nga ana tjetër disa futbollistë të rëndësishëm të kombëtarës shqiptare, siç janë Asani, Seferi apo edhe shumë të tjerë, nuk kanë mundur të luajnë me skuadrat e tyre respektive. A do të ketë ndikim kjo situatë ndoshta edhe tek zgjedhjet e trajnerit Silvinho, pa diskutim për miqësorët e muajit mars, por edhe në vijim ndoshta? Dëgjoj. Situata është dinamike. Pra, ne nuk mund të shpresonim apo të prisnim që neve nga ndeshja e nëntorit e fundit që bëm, domethënë, deri në qershor, të gjithë lojtarët tan të vinin në gjendje optimale, të luanin në këto 6-7 muaj, të luanin në të gjitha ndeshjet e mundshme me klubet e tyre, patjetër që do kishte situata të këtij lloji.
Pra fiton diku dhe hum diku. Edhe pse për shembull un prisja që Bajrami me gjendjen që ka pasur të merrte minuta më tepër te skuadra, sepse edhe skuadra është në vështirësi dhe ai mbase mund ta ndihmonte skuadrën, domethënë ka edhe teori konspirative që këta lojtarë shqiptarë atje në Itali nuk po aktivizohen shumë për shkak të nuk un nuk e besoj atë, mbase janë zgjedhje teknike. Dijo, trajneri do pikërisht të ndeshë për këtë janë. Trajneri këto ndeshë do vlerësoj gjendjen aktuale të lojtarëve. Si do shikoj të gjendjen e tyre në vazhdim, si do shikoj të në grumbullimin pre-europian, do shikoj sepse se si do arrin lojtarë në atë gjendje. Ato do ndikojnë, minutat e munguar të këta lojtarë do ndikojnë, sepse ata ishin në gjendje të mirë gjatë kualifikues, sepse luanin në të gjitha ndeshjet. Dhe luanin në kampionate në cilët ishin në kulmin e zhvillimit të tyre në momentin që ata erdhën këtu. Shpresoj shumë që të kemi aq lojtarë sa mund t'i zëvendësojmë këta, po themi, ose mund të që trajneri të bëjë zgjedhjet e duhura para në vështirësi për minutat mangët që këta mund të kenë në kampionatet e tyre respektive. Si e shën ndeshjen ndaj Kilit që do të luhet të premten, çfarë pret nga kjo sfidë? Me thënë drejtën, unë dhe tani që ne kemi ndeshjen me Kilin apo kemi ndeshjen me Suedin, unë po ndiqja i kundërshtarët italianë, do të shikoj formacionin e tyre si do luajnë ata, pra dhe Kili nuk po them që janë të njësoj, po ka një ngjashmëri me po them me mënyrën se si interpretojnë italianët futbollin, ë? Ata futbollistë kilian ka shumë që kaluar në Itali, kanë një lidhje me fanellën të ngjashme siç e ka Italia. Kështu që jam projeksioni im, do të thënë individual është të ajo ndeshje. Gjithsesi ne kemi humbur pak atë fokusin te Kili, sepse Kili ka qenë një skuadër shumë e mirë përpara ca kohë, disa nga ata lojtarë të cilët bënë shumë mirë me këtë skuadër nuk janë më, por kanë lojtarë të tjerë të cilët mund të na bëjnë vështirësi. Gjithsesi ne duhet ta shikojmë si një test dhe si një ndeshje, si një simulim të ndeshjes me Italinë. Sepse pas dhe atë formacionin e Italisë, probabil pas dhe ata lojtarët që kanë ata në dhe më më të ndej me arritur shumë shpresat për të marrë diçka me Italië. Kështu që shpresojmë që të djem të luajnë duke pasur mendjen ke Italia. Redion, falenderoj shumë që ishe sot në Sport News dhe faleminderit që ndave opinionet tuaja me ne. Faleminderit juve. Faleminderit.